Hebrejve, kapitulli 10, nga rreshti i 24. Lexojmë nga rreshti në 10. Duke pasur pra vëllezër liri të plot për të hyrë në shenjtore me anë të gjakut Jezusit, me anë të një udhe të re dhe të gjallë që ai përuroi për ne, me anë të velit, do me thënë të mishit të ti, dhe duke pasur një kryeprift me shtëpinë e Perëndis, le t'i afrohemi me zemër të vërtet, me siguri të plot besimi, duke i pasur zemrat tona të lara prej ndërgjegjes së ligë dhe trupin të larë me ujë të kulluar. Le të mbajmë të patundur rrëfimin e shpresës sonë, sepse besnik është ai që premtoi, dhe le të kujdesemi për njëri tjetrin, për të nxitur për dashuri dhe vepra të mira. Pa hequr dorë nga të mbledhurit bashkë tonin, sikurse kanë zakon disa, por të nxisim njëri tjetrin, aq më tepër se e shihni që dita po afrohet. Sepse nëse ne mëkatojmë me dashin pasi kemi marrë dijeninë e vërtetës, nuk mbetet me asnjë flijim për mëkatet, por vetëm një pritje gjyqje e tmerrshme dhe një ndezur zjarri që do të përpiqë kundërshtarët. Kushdo që shkel ligjin e Mojsiut, vritej pa mëshirë me deponimet e dy ose tre dëshmitarëve. Çdo ndim më të keq meriton sipas mendimit tuaj ai që ka shkelur me kem birin e Perëndis dhe e ka konsideruar profan gjakun e beslidhjes me të cilën u shenjtëruar dhe ka fyer frymën e hirit, sepse ne dimë atë që ka thënë hakmarrim takon mua, un do të jap shpagimin, thot Perëndia, dhe përsëri Perëndia do të gjykoj popullin e vet. Gjë e tmerrshme është të bjerë njeriu në duart e Perëndisë së gjallë. Amin deri këtu. Falenderojmë Zotin, edhe një për fjalën e tij. Është një ushqim primor që askush nga ne nuk duhet ta lërë. Duhet të vazhdojmë për ditë akoma më shumë. Fjalë e Zotit thotë i shenjti le të vazhdojë të shenjtërohet. Për shenjtërimin e njeriu nuk vazhdon me mendjen e tij. Nuk bëhet kështu siç dua unë, kështu siç mendoj unë. Sipas fjalës së Perëndisë. Merre fjalën e Perëndisë, kushtoju një diçka, domethënë që është shumë e rëndësishme që do të shpëtojë, është siguria e fjalës. Mos luaj nga fjalë e Zotit. Do thonë ndokush shumë herë kemi thënë, shumë herë thot fjalë e Zotit, është siguri. Është thot si një spirancë e sigurt e futur tek veli atje ku duhet. E keni parasysh anijet, tragjedet për të mos luajtur nga limani, vendi atje ku ankorohen, hedhin spirancën që mos luaj nga vendi. Kështu është edhe fjala e Perëndisë për ne. Do të jesh i sigurt që të vazhdosh rrugën për mbretërinë e qellit, mbaje fort fjalën e Perëndisë dhe zbato në praktik urdhërimet e tij. Aleluja. Falenderojmë Zotin. Ajo që sot Zoti më ka bënë në zemër, vëllezër e motra, është rreshti 25 që thot: pa hequr dorë nga të mbledhurit bashkë, si disa besojnë dhe bëjnë. Mos hiqni dorë nga të mbledhurit bashkë. Cila është kjo? Kisha. Mos hiqni dorë nga kisha. Kisha nuk është ndërtesa, kemi thënë më përpara. Nuk janë tullat, nuk janë llaçi. Bota sot ose ato që quhen rryma fetare e kanë ngatëruar, e kanë devijuar ose u janë mbuluar syt nga iligu dhe mendojnë se kisha është ndërtesa. E dini se çfarë lufte e hedhshme bëhet sot në botë që ndërtesa, ajo që ata i quajnë kisha e gjithë secilit, të jetë më e dukshme ndër të gjithë. Dikush e ndërton me argjend, dikush tjetër akoma më shumë do t'ja kalojë e vesh me flori, që të jetë ajo më me vlerë. Por vëllezër e motra, fjalë e Zotit nuk na thot kështu, nuk është kjo kisha e Perëndisë. Lavdi Zotit. Thot kisha e Perëndisë, shtëpia e Perëndisë, shtylla dhe mbështetja e së vërtetës. Kisha janë shpirtrat e atyre njerëzve të cilët pranojnë Krishtin si shpëtimtarin e jetës tyre dhe duan të ndjekin atë gjatë gjithë jetës me qëllim që Krishti Zoti të shpëtojë shpirtrat tanë një ditë në marrë lart për mbretërinë e qellit. Ky është qëllimi. Falenderojmë Zotin me të gjitha ato hapat që na tregon fjalë e Zotit. Diskutohet në fillim duke u penduar, njeriu pendohet. Sepse qëllimi i Zotit ky është që të shëndrojë njeriu në një karakter që Zoti e do. Të gjithë tu, siç e dim të tërë, vim nga vende të ndryshme, vim nga probleme të ndryshme ekonomike, vim nga probleme të ndryshme familjare, financiare,
si zgjojmë, si qikojmë, por që Zoti na mbledh drejt një trupi, ati që quhet trupi i Krishtit, dhe na rregullon avash-avash karakteret tona drejt karakterit të Krishtit. Aleluja, që të ndryshoj mendje dhe zemra tona, edhe ndërgjegje tona, thot fjale Zotit, ti ku një moment thot, o njërës pastroni ndërgjegje tuaja, do më mendje tona, mos punojnë për keq. Gjithse cili për nesh mendon, mendon për keq, mendon për mirë. Çdo gjë që është e mirë, vjen nga ati dritave. Çdo gjë që është e keqe, mos jip vend asaj të keqes që i ligu të vënë në zemën tënde. Mos e ushqe, sepse në momentin që do ta ushqesh të fjalë Zotit, avash avash të shkosh drejt mëkatit. Dhe paga e mëkatit është vdekja. Falenderojmë Zotin. E prandaj erdhi Krishti me gjakun e tij që gjithë secili prej nesh të na shpëtoi nga vdekja e sigurt dhe na hapi rrugën për mbretërinë e qiellit për jetën e përjetshme. Falenderojmë Zotin. Pra tham, kisha e Perëndisë është shtylla dhe mbështetja e së vërtetës. Tek veprat e apostujve, e dini se si e përshkruan fjalë Zotit. Çdo ditë Zoti i shtonte kishës të shpëtuarit. Zoti i shtonte dhe Zoti i shton kishës çdo ditë të shpëtuarit. Do thënë do kush neve çfarë jemi? Vegla jemi në duart e tij. Askush prej nesh nuk mund të bëj asnjë gjë nëse Zoti nuk është me të. Nëse Zoti nuk është, po unë i fola. Ti i fole, po ishte Zoti ai që veproi. Ishte Zoti ai që e pa të zemër, ishte Zoti ai që e përgatiti atë zemër dhe ishte momenti që të dërgoj ty tjetrin, mua dhe gjeti momentin e duhur që të tha ato fjalë shpëtimi. Lavdi Zotit. Prandaj na porositë edhe fjalë e Zotit vëllezër e motra nga goja jon. Nuk duhet të dalin fjalë të ndyra, nuk duhet të dalin fjalë të pisra, nuk duhet të dalin gënjeshtra, nuk duhet të dalin mashtrime, por thot nga goja jon duhet të dali çdo gjë që është për ndërtim. Aleluja. Çdo gjë që është për dashuri, që tjetri kur të dëgjojë një fjalë që del nga goja jote, të ndërtohet. Të gëzohet. Nuk kemi më si bota. Thot në një moment fjalë Zotit tu, mjaftojmë më koha si që jetuam atëre në botë, me të ngrena, me të pira, me të dehura natën, me shoqëritë e kësaj bote. Do thonë dikush, nuk kemi me ato shoqëri, kemi një familje këtu, një familje të pasër, një familje të shenjtë, largë mëkatit, edhe bashkësia jonë, thot këtu fjalë Zotit, duhet të jetë vetëm me atin, me birin, me frymën e shenjtë dhe me vëllezrit. Edhe motrat bashkë me ata që kanë, si që lexuam këtu, një zemër të pastër. Aleluja. Lum njerëzit që kanë zemër të pastër, sepse ata do ta shikojnë Perëndin. Falenderojmë Zotin. Aleluja. Edhe nëse sot nuk e deri më sot nuk e kishim kuptuar këtë, duhet kuptojmë që gjithsecili prej nesh të jetë me zemër të pastër, të flasë i drejtë me gojën e tij, të flasë i drejtë pa ligësi, pa mashtrime, sepse të tillë gojë kërkon Zoti. Edhe mendje, edhe zemër, edhe gojë. Falenderoj Zotin. E dini pse u them këtë gjë? Një diçka u them edhe për turpin tim, si thon atëre kur isha. Kisha një gënjeshtër kaq të holla atëre përpara sa se të besoja. Pavarësisht se kisha një shoqëri të madhe, shoqëria kur nuk arrinte të besonte se kur un thosha gënjeshtrën, edhe kur thosha të vërtetën, nuk arrinin dot që ta dallonin, që ta kuptonin. Falenderojmë Zotin që na çliroi vëllezër e motra nga të gjitha këto gjë. Nuk ka për Krishtin asnjë gjë të pamundur që të çliroj, të çliron nga gënjeshtra, të çliron nga mashtrimi, të çliron nga cigaria, të çliron nga droga, nga çdo gjë e keqe. Falenderojmë Zotin. Mjaft që ti ta besosh. E beson fjalën e Zotit do të bëhet. Nëpërmjet besimit bëhen të tëra gjërat, prandaj Zoti na thret këtu në kishë. Sepse këtu mësojmë. Këtu dëgjojmë, falenderojmë Zotin, këtu është prani e Zotit. Lavdi Zotit, do thënë dikush bëhet kjo gjë, që të më çliroj Zotit. Vëllezër e motra, nga droga ka çliruar Zotit. Drogaxhin të shtrinë në mbërdhe, të jargavosur, edhe kur kanë ardhur në vetë, si e thonë që Zoti i ka sjell, kanë besuar te Krishti me gjithë zemër, nuk u vinte më për këtë gjë. Ja dini shumë mirë që lidhja e drogës është një zinxhir që vetë njeriu nuk mund ta heqë dot. Në dashë të shkojnë në qendra ande, qendra këtej, Zoti është doktori i shpirtit, i zemrës.
ai të çliron dhe na çliron nga çdo gjë. Falenderojmë Zotin. Mjaft që ta besosh. Thot fjala e Zotit diku në një moment tu nëpërmjet besimit do bën të gjitha gjërat. A e beson në njëri? Edhe atëherë kur shëronte Zoti, jo se nuk ishte fuqi direkt të shëronte, shëroti mirat. Shumë mirë shikojmë këtu te fjala e tij që thoshte, a e beson se mund të bëhet kjo që ti kërkon? Vinte një i verbër, Zot, më jep drejt në sy, a e beson ti këtë gjë? A beson ti te biri Perëndis? Kush është Zoti që unë ta besoj? Unë jam. Unë jam, edhe këtë të drejtë vetëm Zoti i ka të drejtë ta thoj. Lavdi Zotit, e i shëruar. Shiko, merr drejt në syve. I çali, ec, e beson, ec. Edhe të vdekurit ngjallte nga varri. E bani me të rastin e Lazarit, Lazar, që o eci jashtë. Si që ishte ati në varri, lidhur me ato, si që ben njërësit me ato lidhjet që i ben, me ato roba, dhe ku dihon, si që ishte më përpara, një fjallë të thoi Zoti, edhe më baron gjithka, falenderojmë Zoti. Një fjallë të thoi Zoti dhe të qiron, është në gjendje të qiroj, a që më ti për sot e kësa i dit e vlezër e motra që janë korat e fundit, për para se të vit dit e Zotit. Zoti kërkon edhe pret vetëm një gjë që të shpëtojnë sa më shumë njerëz. Që të vinë në vete të pendohen edhe të kthehen, edhe jo vetëm kaq. Nuk është vetëm qëllimi i Zotit thjesht atij të sillin në vete, por që t'i silli këtu në kish. Lavdi Zot. Shumë herë shikojmë edhe dëgjojmë ungjëtar që bëjnë dëshmitë e tyre. Dhe thonë i folat, nëse shpëtoi tjetri. Puna e solle diku në vend, e solle në kish. Nuk është puna, në rregull shpëtoi atje ku është, atje në fshat, në qytet, në mal, në fush, çfarë do bëj vetëm atje? Nuk mundet që të rritet atje. Kjo është shtylla e Perëndis. Kjo është e vërteta. Ktu Zoti i pëlqeu të derdh bekimin. E dini se si thot fjalë e Zotit? Të gjithë neve jemi gjymtyr të trupit të Krishtit. Lavdi Zotit. Të gjithë neve na kanë gjitur tek trupi i tij, tek trupi i Krishtit. Edhe askush prej nesh nuk mund të rritet në qovë se nuk merë vetë nga burimi jetës që është vetë Krishti. Prandaj, vlezër e motra kujtoj një diska që mund të them është një rrymë shkatërimi ose një teori humbje, është kjo që lexuam tani. Mos ish një dorë nga të mbledhurit bashkë. Dhe gjë në njërë në një, të themi, vla, në njërë në një rast ose në një tjetër që nuk besë, dua të rrinë në shpinë time, dua të ledzoj atje, dua të lutem atje, nuk është nevoja të vi në kish, nuk e thot asë njerë fjale Zotit. Ja hapin i të veprat e apostove, ku në një rast të vetëm e thot fjale Zotit të gje, që unë dua të rrinë në shpinë time dhe atje të lutem, të ledzoj e të kushtoj, është ti të rgje koha në shpinë. Por që thot fjale Zotit tu, rrimin sa herë bashkë. Të hapim të veprat e apostove, atere kur Zotit kryoj kishën, thot që ndroni bashkë. Luteshin ati e bashkë në kishë, dëgjonin fjalën e Perëndis, fliste Perëndia, i kushtoheshin lutjeve bashkë, merrin nga trupi dhe nga gjaku si çdo marrin tani bashkë. Lavdi Zotit, ku bëhen këto gjëra në shtëpi? Më thoni çik, ku është trupi i Krishtit atje në shtëpi? Kur fjalë e Zotit thot, jemi të gjithë gjymtyr të njëri tjetrit dhe gjithsecila gjymtyr do të japi kontributin e vet në rritjen e trupit të Krishtit. Dhe dini si thot, me dashuri, me butësi, me mëshirë, aleluja. Falenderojmë Zotin. Prandaj dhe Zoti na solli këtu. Prandaj dhe Zoti kërkon domethënë këtë gjë që sa herë të vim në kishën e tij, ku baza, e dini se cila është, fjala e Perëndis, fjala e së vërtetës. Aleluja. Lavdi Zotit. Ku gjithë secili prej nesh thot fjalë Zotit, ka vendin e vet këtu në kishë. E kam thënë edhe herë të tjera, ata që mund të trajtojnë tamam si shtylla në kish, e dini kush janë. Ata që e vlerësojnë atë që bëri Zoti për gjithë secilin prej nesh. Edhe nuk largohet asnjëherë nga kisha. E shikojmë sa herë kjo motra, ky vllaj sa herë vjen në kish. Njeriu është i tillë që fillon gjithmonë dhe ankohet. Tani çfarë është? Shumshi. Kush del nga shtëpia? Ja mirë atje, të shtrihem pak, të fle pak, ta pak telefonin, të shikoj pak internetin, mirë e kam, dëgjuam që parë, edhe është një moment,
Shikon milingonat o përtaqës, thot fjale Zotit. Shikon milingonat, dhe dini milingonat, nuk janë përtaqës. Kush ka pa në një milingon të plegjum? E dini se qa vëmret e milingonat. Jo vetëm nuk janë përtaqës, po kush e kush të punoj më shumë. Kush e kush të marri pjesën më të madhe, nuk shikon një rasje, ja lej njëra tjetërës, por që janë të palosme. E në drejtojt Zotit edhe me antë mizave milingonave, në drejtojt neve që të vëmment. Tani e shi kushtohet në shpia derë që të shkojnë në kishë. Oke, okay, iku dimri. Vjen behari. Tani e shumë vapë, Zot, kush del në shpia që të verë atje. U plasë. Tani u kemi ftohtë. Tani unë am bëjtë shiu. Kur? Kur e gjendë, më thënë, atë rehatin tënë? Nuk e kupton në njëri që shpirti njëriut rronë me fjarën e Perëndis, rronë me praninë e Perëndis. Lavdi Zotit. Do që të jemi bashkë në praninë e Zotit këtu. E dini si thot, në kish tani ku mblidhemi, kush puna thjesht lexojmë fjalën e Perëndis, e dini na flet Perëndia. Na flet Perëndia, edhe kisha e dini që është mbushur me enjit e Perëndis tani. E kemi mbi kokat tona, falenderojmë Zotin. Edhe thot fjalë e Perëndis tutje Pietrit, enjit janë fryma shërbëjnëse në interes të gjithë atyre që do trashëgojnë shpëtimin. Atyre që kanë pranuar Krishtin si shpëtimtar në jetës tyre edhe vazhdojnë në rrugën e shpëtimit. Aleluja. Falenderojmë Zotin. Edhe na ruajnë. Edhe kush e di sa herë na ruajnë. Lavdi Zotit. Edhe i pëlqejnë në Zotin. Besoj se e mbani mend këtu te Isaia ku thotë sa e mirë dhe e pëlqyeshme është kur të gjithë vëllezërit banojnë në unitet. Aleluja. Në unitet bashkë. Falenderojmë Zotin. Të shkëputur nga bota me lakminë e saj. Nga gjërat e kësaj bote. Shikoni se si është mbytur bota vëllezër e motër. Thot fjalë e Perëndis, tu jetojmë në kohrat e fundit si Sodoma dhe Gomora. Si në kohën e Noeut, ku qendra e zemrës së gjithsecilit njerëje dini kush ishte? Mëkati ishte eliksia. Asnjë gjë tjetër. Prandaj thot fryma ime nuk do hahet më me frymën e njeriu. Dhe që nga i moment thot vitet e jetës njeriu nuk do jenë më kaq shumë. Si që jetuan atë kohë dhe 969 vjetë sa jetoj me Tuselarë, e me radhe me radhe. Po që nga i momentët e tutje, vitet e njëriu do t'jenë rrëth 120 vjetë. Që nga i moment dhe më dhe në basë për mbytje se kohës në eot, këshu i erdhen vitet e njëriu. Jetoj në eot aqë në mos gaboj 950 vjetë, jetuan qikë më pas 2 bitet i, 3 bitet i, Semi, Kami dhe Jafeti, pasaj shikojmë që të gjithë brezat më pas, më pak, më pak, më pak, e dini sa shikojmë sot vëllezër e motër. Vitet e njeri, bile thot edhe këtu edhe Davidi, vitet e njeri të janë 70 e shumë, ta jam shumë, apo më pak, që rëndë si ka. Ka që shkojmë njeri, por tani shikojmë, nuk ka siguri për asnjë njeri. Më të shkojë 10 vjeqe dhe vdes, dhe gjuam një atje, 2 vjeqe dhe vdik, një tjetër 20 vjeqe dhe u përplas, një tjetër pësoj një atak kardiake dhe vdik. Një tjetër pësoj diçka në kokë dhe mbaroi. Një tjetër hengri diçka u helmua dhe nuk ka siguri vëllezër e motër. Prandaj dëgjuam edhe që parë sot në qofë se dëgjon zerin, zerin e Perëndis, që thot eja birim, eja për para me, eja për ulu, thirri emrën tim, që të shpëtohesh, mos e ngurso zemrën, mos thuaj ka kohë. Te pjesa që lexoi vllai më pas, e dini fjalë Zotit tregon paka shumë jetën e njeriu në fund. E dini si thot? Njeri përpara se të vi fundi thotë të shuhet dielli, hena, ujrat, tërë me radhë, pendohu dhe ktheu. Sepse vjen momenti që njeriu nuk ka më fuqi. Nga syt nuk shikon më si më përpara. Nga veshët nuk dëgjon më. Flokët fillojnë edhe zbardhen. Lëkura fillon edhe rrudhet. Këmbët të të rojtarët atin, që se keni lezuar, dridhen, e kuptoni? Edhe duar dridhen, edhe këmbët, flasim vetë për ata që arrinë moshën e kaluar, që ben pleqë. Për të ngrenë nuk hasin për para, fuqi nuk ka mesin për para, për të bredhë o për të ecur nuk ka fuqi mesin për para, gjumë nuk ben me sikurisht e i ri, i tregon të gjitha fjale Zotit, dërsa të arrinë momenti thot ku një nga organet kryesore të këputet, të pësoj dem, mbaroj edhe njeriu. Qof zemra, qof truri, qof gjaku,
shoh veshkat e mëra. Falenderojmë Zotin. Kjo është jeta e njeriu, kjo është jeta e njeriu. Prandaj dhe Zoti kërkon që të shpëtoj gjithë secili njeri. Vullneti i Zotit ky është që askush mos u mbas, por të gjithë të vinë në pendim dhe të shpëtohen. Aleluja. E thamë në far mos u shqe asnjë mendim të keq për asnjë njeri. Edhe për atë që të ka bërë keq, edhe për atë që të sillet keq, edhe për atë që duke si armiku yt që ti nuk e duron dot, nuk do ta shikosh më me sy, por këto t'ikin amendje dhe ndërgjegja jote. Fjalë e Zotit thotë, t'jeni të lartë nga ndërgjegja, jo më gjëra të tilla. Të bëri gjë të keqe, lutu për ata. Lutu për armikun tënd, për atë që të shan, për atë që të keq trajton, për atë që të mallkon. Bëhet kjo gjë. Vlezër e motra, kjo nuk është dashuri njerëzore. Dashuria e Perëndis sot është dhirtur në zemrat tuaja nëpërmjet frymës së Shenjtë. Kjo është dashuria e Perëndis. E për këtë dashuri të thërret Zoti sot, aleluja. Kështu thot, dashuria e Perëndis është dhirtur në zemrat tuaja nëpërmjet frymës së Shenjtë. Prandaj mbushëm me frymën e Shenjtë, vëlla motër. Edhe nëse nuk je pagëzuar deri më sot, lutju Zotit që të pagëzojë me frymën e Shenjtë. Është vullneti i Zotit, është premtimi i Zotit për gjithë secilin që e kërkon atë gjë. Falenderojmë Zotin. Dua të them vëllezër e motra që gjithë secili prej nesh këtu në kishë ka vendin e vet, ka pozicionin e vet, ka rolin e vet. Me jenë e Zotit dua të them një diçka. Nuk është mirë për shembull vëllezër e motra që Zotin na ka caktuar për shembull këtu në kishë. Edhe shkojmë sa te një kishë, sa te kisha tjetër, sa te kisha tjetër, sa te kisha tjetër, nuk është mirë. Nuk po themi që mos shkojmë sa te një kishë te kisha tjetër. Atëherë kur janë caktuar orët për të ardhur këtu në kishë, sepse Zoti ka caktuar këtu, këtu do të ndërtoj, këtu do të bëj rreng, këtu do të përdori për veprën e tij. Është shumë e rëndësishme kjo gjë. Atëherë kur ke kohë tjetër, mund të shkosh qofte kisha tjetër, qofte kisha tjetër e mëra. Falenderojmë Zotin. Edhe tjetra që duhet kemi kujdes vëllezër e motra. E keni parasysh në familje, nuk ikën groja kur ti do qefi dhe kur ti do qefi. Ikën groja dhe vjen kur ti do qefi në shtëpi. Ikën burri edhe kur ti do qefi vjen në shtëpi. Ikën fëmia e të thuash ty nuk të intereson. Të gjithë do intereson. Aq më tepër kjo familje e pastër dhe shenjtë vëllezër e motra. Kjo se ikën një vëlla, një motër, nuk është se këtu i mbajnë militar, vëllezërit apo motrat. E dini sa ndodhë. Kjo se do t'ikësh, mirë është që të kesh mendin e Zotit, lajmëro vëllezërit. Vëlla, sot, apo një ditë të caktuar nesër, kur kemi kish, nuk mund të vijë, sepse ashtu kam, kesh gjë e mirë. Është e pëlqyeshme në sytë e Zotit. Ikën ke ikur një javë, ke ikur një muaj, ke ikur 10 ditë, nuk marrin vesh fare, se për cilën arsye. Edhe ke probleme, ke do lutem. Ka të thjesht e janë gjëra. Ke sëmundje, do lutem, do vim te shtëpia, do të vizitojmë. Çka ka? Gjëra të mira do ndodhin përsëri. Po nuk është puna të ikësh, të largohesh, të ikim, edhe askush nga ne mos ta aq më tepër që kemi edhe grupin, grupi kishës. Nuk mund të shkruash dot diçka atje. Vëllezër jam smur. Këto 5 ditë sa jam, këto 10 ditë ku diun nuk mund të vi, lutuni për mua, edhe kush mundet të le të vi edhe në shtëpia. U pres të gjithëve. Falenderojmë Zotin. Aq më tepër vëllezër e motra, sidomos shëbëtorët e kishave, është akoma më problem. Nuk mund të ndodhë dhe nuk duhet të ndodhë kur, për shembull që një shëbëtor kishë aq më tepër përgjegjës i kishës, tiket të largohet nga kisha dhe askush mos ta marrë vesh. Sepse bie fjala sepse i do qefi, se ka qef tiki, se nuk është kjo, nuk është kështu pozicioni që Zoti ka vënë shëbëtorëve të kishave. Të jemi të zezëm të gjithë sidomos shërbëtorët e kishave. Lavdi Zotit. Është një punë që Zoti na ka ngarkuar gjithë secilit, edhe dini, është një punë me përgjegjësi. E kemi thënë edhe më përpara, thotë fjalë Zotit, nuk është se je as zotëri, as pronar, mund të bësh çfarë të duash, mund të sillesh si të duash. Shikojmë për shembull në kisha që kemi vërdall andej, ikën ai që quhet bari i kishës, ikën me pushime në Zvicër. 3 muaj. Kefi madh. Asë prishte rezin fare. Pyesim ata vëllezërit atij, ata të kishave të tjera aty, po mblidheni ki? Jo, nuk mblidhemi se
ai bariu i kishte ka ikur 3 muaj në Zvicër apo ka ikur 3 muaj në Amerikë. Po dele, çfarë bëhet me dele? Çfarë bëhet me dele? Njërë vajtëm e ca vlezër diku në një qytet të temë të Pelena, ashtu kishim për të takuar ca vlezër atje, edhe pyetëm atë vëllain atje, do mblidheni, vazhdoni mblidheni. Nuk mblidhemi me, sepse ai baribi i kishës, ai vllai atje, nuk vjen, na tha, tani bëni çfarë të doni. A ka frikë Zoti, a s'ka frikë Zoti një shëbëtor të themi në thonjza, sepse shëbëtor nuk është. Fjale Zotit për këta thot janë rrogëtarë, e kanë mendi vetë të paraja, nuk e kanë mendi të gjithë jetë. U tha që sot e tutje, nuk blidheni. Kur të them, që është kjo vepër e Zotit, do më dhenë që mendojnë njërzit. Që mendojnë këta të ashtu quajtur vlezë. Nuk është kjo kisha e Perëndis. Nuk është kjo shtylla dhe mbështetja e vërtetës. Me përgjegjësi të madhe shëbëtorët, e them shëbëtorët në ratë parë, pasaj edhe gjithë se cili prej nesh. Mos harroni që jemi një familje pastër e shenjtë, kemi Zotin mbi kokat tona, ka një qëllim dhe a jetën për gjithë se cilin prej nesh, që askush mos të humbas, por të gjithë të shpëtohen, të shpëtosh edhe ti, por jo ta përçmojnë veprën e Zotit. E dini si thotë fjalë e Zotit, krijoi kishën me gjakun e tij, dha gjakun atij në kryqën e Golgotës, që çdo gjë të funksionojë në mënyrë sipas fjalës së Zotit. Dhe jo ashtu, të dali ku të dali, të vi si të vi, të bëjnë gjërat ashtu ku të ru. Nuk është ashtu, çdo gjethot me regull, si kurse ka hije, dhe dini se se e mbyll, çdo gjë për ndërtim. Aleluja. Edhe një tipar që duhet jetë në kishën e Krishtit, e dini se cila është, regulli vëllezër e madhe. Që edhe të tjerët kur të bimë një gjëtë, shikojnë e të bëjnë për shtypje dashuria në ratë parë, edhe regulli. Vjen tjetëri për jertë parë, e shikon që tërvlezit e motrat e takojnë, e pyesin si je, edhe në qose se kemi berë, duhet të bëjnë. Edhe kjo dashurit të dalit të mangat e si e zemë, se erdi një shpirt një riu që Zotë je soli këtu, edhe ti nuk e takon, nuk denjon të takosh. Nuk i thua të pakten si je motër, si je vla, si i kena, kaq nuk mundesh do t'i thuash. Por rri e shikon si është veshur ajo, si është bërë na flokët ajo, që... Që të duhet ty me këto gjëra? Se ti mos ishe me mirë. Ti mos ishe me mirë se sa jo. Falenderojmë Zotin. Dashuria do t'i bëjë për shtypje shpirtit tjetër. Edhe regulli më pas. Dhe zre motra, e dini se kush e ka regullin në kishën e Perëndis. Fryma e Perëndis. Fryma e Perëndis. Mbaj mendje në një rast të thill, kisha e mbushur plot, edhe erdi një vllaj i ri dhe tha, si ishte mundur kjo rregull, kaq shumë veta. Deri njeri fletë atje, thot ato që thot, çdo gjë me rregull, çdo gjë me qetësi, çdo e është Perëndia që e ka këtë rregull vetë në mund. Që Zoti ka vënë shërbesat në kish, ka dhënë dhuntit frymore, edhe gjithë secili punon me dashuri, për ndërtim dhe me frymë të përulur. Qoftë bariu i kishës, qoftë presbiterët, qoftë dhjakët, qoftë vëllezërit dhe motrat e tjera me radhë, kështu duhet. Falenderojmë Zotin. Një zemër të tillë këtë gjithë secili prej nesh, edhe këtu në kishë, vëllezër e motra, t'japim shembull në gjithçka dhe për gjithçka. Që Zotit na bekojë të gjithë dhe çdo gjë le të bëhet për ndërtim. Amin. Aleluja. Falenderojmë Zotin.